pse nuk vjen më Zoti Demi në stadion pas humbjes së derbit me Tiranën 5-1? Në fakt ka qelluar, nuk është, më thon, ka qenë rastësia që e ka bërë till. Pra presidenti Demi dhe pastaj në diskutimet që kemi bërë, në një farë mënyre me dashurinë që ka për futbollin e Partizanit, refuzon në thonjza që ta ndjekin ndeshjen në një stadion bosh.